Për mua Laçi është skuadra më e mirë kësaj lige. Normalisht si nuk jam I kënaqur me performancën e skuadrës tonë, sepse u pas, sidomos në pjesën e dytë, pati disa gabime. Duhet të harrojmë sa më shpejt këtë ndeshje, normalisht si do të bëhet analiza e grupit teknik për këtë ndeshje. Dhe shpresojmë që të vazhdojmë prapë me kam tokë, gjithmonë duke vlerësuar maksimum ndeshjen e ardhshme. Dhe ndeshjen vijim në mënyrë që të arrim objektivat. Kampionati është I gjatë, jemi akoma herët për të folë. Unë e kam theksu disa herë, sepse normalisht euforinë e tifozëve nuk mund të ndalim, por gjithmonë do bëjmë përpjekje për më të mirën, sepse ndeshjet bëhen çdo ditë më të vështira dhe skuadrat gjitha janë mobilizuar, siç dihet për ta mund Vllaznin, por ne nuk kemi frikë asnjë skuadër. Objektivat janë bërë që në Kur është kriju ekipi, Vllaznia minimalisht do të jetë pjesëmarrë në Kupën e Europës dhe për këtë gjë besoj jemi në rrugën e duhur. Po absolutisht ne gjithmonë do ecim me objektivin e lartë për të arritur pse jo edhe titullin, pse jo edhe kupën dhe pozicionet më poshtë, por gjithmonë me objektiv minimal për të kapur Kupën e Europës. Kjo pyetje e vështirë me thënë drejtën, për mua loja ishte bëj bukur, por pati gabime, ndoshta kjo pjesë teknike si unë nuk mund ta analizoj shumë. Por në gjithmonë ne do mundon ta motivojmë skuadrën që të ecim përpara dhe të harrojmë këtë ndeshje. Unë kam thënë si bonus jashtë më tepër një çast simbolike që jepet skuadrës për ta motivuar më lart. Besoj nuk është momenti për fort për gjëra të tilla.